Po mirë, dimri, si do ja bani dimri këtu? Është dimri i parë, që di edhe vetë si do të ndodhë. Ku do t'i qoni lopët tani? E kemi kasollën, dhe më dhëmë për pregatit ushqimin. Po. Misrin, varin, jonjën, kashtën i këm pregatit. Shpresoj se dhe t'ja dalë. Përvojt madhe të jemë drejtën, nuk kam po. Për dimrit. Mirë, me kalimin e viteve do të mësojni, po urëm që dimri mos jeti fort. Unë për fatë mirë kam bërë disa seminarë në Gjermani, edhe jam profesionalizu për këtë lëmi, edhe ajo më ndimon në gjdo moment kërë më duhet. Është shumë interesante, të lësh Gjermani dhe të kthesh këtu me lopët. Mirë, tani, mu sugjeron mua të shkoj në Gjermani, të lë vendlinjen, të ika tjetë punoj, apo? Asnjëherë. Dhe më thënë, unë mendoj se një familje normale, edhe këtu mund të jetone me 500 euro në mujtë, jetone mirë.